Se unë që jam që s'di sa është, tash me dosh një ngrop Klodit edhe Lodrimit s'moj me hije. Llogarit që jam që sa s'moj me hije. Po pres se s'moj me hije. E le Po, do me hije? Jo mre, jo mre. Nuk jeti obligu me hi me një grup. Jo, po nga me pak. Se së natë me përfundue. Qatë shumë ko grupe që e lidhë qështo. Po. Sa që tu ka qitë më që mu bu Gabimje. S'ka kush jo, Gabimje. Jo, Gabimje shkurta. Qa bëm neve sot? Ngam, qa bëm na kur gjo? Na kanë pranu në kuadrë të lojës, po ju diçka ma shumë. Shkurta, ata mendoj se na kanë pranu, po ti i bësh parazit në kokë në mënyrë të pavetëdijshme dhe ata u fikën fare. Ja, diçka, problemi ja ki hup, ja keni hup, a diçka problem. Po. Unë që përmetoj shumë jetë. Vullnetin. Edhe kjo i kanë ndiku lëndrimet, i kanë ndiku. Tani, qa momenti është, shive? Qa momenti është tani? Tani është momenti, tani është momenti që ata po marrin vullnet pak. Dhe po forcohen dhe po i kujtojnë çka ju kemi bënë. Kur do shkem tani në te debati për jashtë, ata janë të karikuar për debat. Po janë të karikuar gabim. A më dëgjove apo jo? Po, tha për një me, tha... Se po më kuptoj si kur se kuptove fare atë që po them. Shka tha, fal? Unë i dëgjova të thonë, kur kem me ty të dhoma e fjetjes, e një vetë thonë, ana që ka që shumë jena tha tafërt edhe për me i bujnë ata që të Si? Grazie! Hajde qafe, hajde qafe. Ne, qëtu, aja tha, e tha. O, Ludo, Ludo është pështimi i Big Brother. Se unë e përmetoj shumë mirë. Po. Jo, i zemë, ngom, sot, Edhe fjalët që përdorun. Sot mu ka dhimt. Që, ku ulan të aty mu ka dhimt shkova të shtrati. Po, apet e loj. Tha Ludo, tha kam qenë me fol me ty, tha se... Kush? Lëndrimi. U qëtë cuta, që o Lëndrim. Shele që adire, Alban? O Lëndrim, jo, shko dërë, shko dërë. Jo, vesh po unë e Thash, o Lëndrim. Thash, unë e di shpirtërisht se je njeri i mirë. Unë Po, budallë si jam. vrej që njeri. Shihet në sy. Vrej Po, që thash, sjellja jote prom, më ka lanë, thash, befasi, thash, as të kam nguc, kina bo, thash, hajgare, kur, thash, unë i kam po to sene, s'ja kam nis, thash, asë loje. Thash, se kam prit, thash, gjysë finale, kina prit. Po sjellja jote, thash, unë më ka habit, pse ti durhin dikun, se s'ka kush sen me ty pun, për një kalifa, Ata bojnë gjithë. e Po, bojnë rrejt. gjithë, ata. Ngom. Edhe ata e mu, kur tu mu sëlmën, unë jam shumë i keq. Nuk dorëzohem. Ata jam shumë i keq. Londrimi ka dhe diçka ekstra që kam vëret. Kjo është shumë e saktë që thua ti. Londrimi sa herë kam ngacmu unë për pjesën e pjesëmarrjes së Illuminati kjo ajo, që preket e bota e muzikës ati, ai gjithmonë lotohet edhe mërzitet, nuk e di pse. Është psikologjike. Kupton? Kush? E kupton tani Jo, një gom, temë që ka edhe gom, edhe gom. Sot, Me zbulu diçka? sot, po. Ai te tema e Illuminatit, ai thellë brenda preket. Pse? Kur e vura sedër për përuljen ndaj. Po, e po, është më rëdhem. Kësaj, ndaj kësaj dhe ndaj asaj. Ka diçka. Lëndrimi, lëndrimi, gabimin më të madhe e ka bo, se u lidh shumë me Klodin. Por, Vlla, tash një kanë në jo, mëzvete, bre. por, Dhe a ban me ata fol, sot- a ban me fol, a ban me Si fol. shta shkurta, vetë Londrimi na e pranojnë A ban me fol, krevat, a që ban- a ban me fol. a jemi ne vërtet A kaq ban me afër fol. para tjerëve? Dy pyetje, a çash lep 30 sekonda me fol. Dy pyetje kam. Se unë jam doktor love psikolog. Jo, po gjë. Ti je doktor. Lëndrimi, sot ku shhina në dhomë, del inshallah në prime, u bo, Le. jo, bu, mu ka dhimt. Pse, pse se e ka pasë Ludo nuk e ka pa drejt. Thash Lëndrim, qëto qarkullimet këtu vinë prej Klodit, Vizionit. si nashta ide për me dhes. Po mos mendo se dikush afër i familjes tonë o krenor me shto sene shkari të bo. Sot e ki thonë. Po, Mëngjes. po. Edhe në publik reflektoj E unë i thash edhe diçka tjetër Londrimit. Shumë ndryshe në këtë jasë. Këtë rregull, edhe ne Thash edhe diçka tjetër Londrimit sot. Vale. Ja thash, ja përcolla syrin ton, fjala kur bëja si Klodi, ah, mëre Londrim, të tjerët ka, po shohin që unë si Klodi po të përdor si lodër për strategjitë e mia. Bravo. Dhe ai vetë e pranoi. E tash ti pyetja jam e dyta. Qofse Ludo ka gabim, publikisht kam me thonë tonën. Ne po i vetë se përçajmë atë. Publikisht, qofse Ludo ka gabim, hajde prap shefi a i bojmë këta këto gjeste. Qofse Po i, do të tri ditë me vazhdue. ja, qofse i bojmë këta këto gjeste apet, Ludo ka me kërku falje, pas na thonë, s'pas na lidhje. Kjo kon loj budall. Budall. Ka dhez të maturant, të do se thënë, oh, aj, Prandaj është pjesa jonë po që nuk lyp dhez, peshën tani te kjo nuk lojë. dhez kjo lojë, Që shohim. Maturantët, po do fëmijë. kjo nuk Nëse dhez, prap do e bëjmë fuqishëm. Nuk dhez. Mu fërku dy djem, dy metër të hishëm. Allah, marrë të ka dhënë burrë e gru mu martu më rëvla. Jo, jo, rregull. Unë s'jam Është e drejta atyre, është hapësira atyre. Po. Këta du me kuptu shqiptarë Allah, se kam ja përzu, tonë, po tonë kam i thonë lini çka tham. Dini s'du me fol, një minut, s'ka drejt tash kush me fol, kam qef mendimin tem me dhon. Edhe s'du me fol, ma për këtë. Vetëm që të jemi qartë, e di po. kush synimi se po bëjnë lojë me Benin, po bëjnë lojë me Elionën dhe fjala po bëjnë kështu skemash edhe gjërash. Këta, këta kanë fitu zhurmë. Po. Zhurmë kanë fitu, se zhurma ndodh kësi sene ludo me Albin e me g seksuali gjithmonë ka zhurmë. Po. Po. Zë, ajo Amerika thot sex sells. Seksi gjithmonë shitet. Mm -hmm. Kim Kardashiani me seks u bo, po Kim Kardashiani level tjetër. Këta kanë më, kanë mendu se me hi me seks. Kena me fitu audiencë. Po. A për mu këta e kanë thonë të dytë gol vetë vetës. Pse? Autogol. Po. Autogol. Autogol e cila ka me ndiku mas dy javë. Nashta ky nuk është edhe edhe nashta nuk është. Hiç biseksual. Veç unë jam i bindur se qofse familja tina o krenar me gjeste që kanë bërë këta dy, unë nuk besoj. Edhe qëre, ti nuk besoj. Nga më shpak, edhe nëse, nëse ti për një me nuk je, që shpo thu ti, se unë s'e marr vesh. Shpirtnisht o Londrimi shumë i mirë. Shpirtnisht po, edhe Klodi. Edhe Klodi dhe Londrimi, të dy janë shumë të mirë. Po, lojën e ka lujt gabim. Edhe unë kur i shoh që ata mërziten, kur i kanë këta sulmet, këta debatet, mërzitem edhe unë, për zotin. E pash Londrimin mërzitur. Ludo, që ta ka bo gabimin ma të nisi me qajt. Po, nisi me qajt nga debati me mu që parë, nisin t'i dalë lotë Gabimin ma të madhe e kanë bo mu se kanë durhi dje. Edhe i kam thonë, po. mos bani gabim. Këta kanë kujtu se që jena të fortë, të ndihojmë Ludën, të rrëzojmë Ludën. Ti Ludën s'e rrëzon se Luda e ka strategjien shumë gati. Ata mendojnë që mund më rrëzojnë edhe mu, edhe Shkurtën, edhe Labin. Ata nuk mund e fare neve me na rrëzu. Unë jam ngritë vëmendje dhe emër aty numër. Ej, veç pak ngoni mue. Nëse, nëse e ka për humor edhe për audiencë, si Lundrimi, si Klodi, të paktën një ditë do të me pas me kon, veç pak, natural. Me po ndryshe, amo na që një muj ditë, do me thonë i kena po njëjta veprime, Roli jonë është me demasku. Veç pak, unë s'pe di a jam pjesë origjinale të natyrës tina, apo i ko, do me thonë për me fitu audiencë. Po, pra isha do me I ka thonë shkurtës, a thu jam afru shumë. na thanë. A për një me na thanë që ka që t'afërt. A për një me Ma t'afërt, unë i kam po sa ishim të dyja me shkurta, se po të si po ishe vetë. Sa pa e kam po të përqaf, Po. edhe i kam këshyrë poshtë, bona kishë sam ti po dhe shkova. Dhe ndihen të ofenduar me këtë gjë, kurse ata vetë i bëjnë këta lojra. Tani pse ndihen të ofenduar kur i përtallim ne me atë gjë? Unë e mendoj që ata dy janë vetë shok. Shu, rregull, Janë vetë shok. po jo loja me u kon gabim. Po të ti Edi kur erdha ditë Po vjetër e ka familje, pa unë e femi Edin, Edi familje. Edhe ata dy po si familje si do Momentalisht. Sa kom mujt me pa. A pa edhe diçka Labinot, Labinot. Fal ama jo me ego fal për Një zemër. muj ditë njëjta Qa të gjeste çka i kanë bë këta dy? O për ty naturale? Unë unë për veti me shokët e mi nuk i bëj. Ata Se rrësh. unë s'jam shumë touchy. Po çka të Amo, unë? unë e di që Një muj ato ditë, s'janë- një muj Grazie, ditë a si bash? Më dëgjoj. Nëse ktheni ka O, jo. E di kë kemi të fortën tani nga kjo situatë. Një muj ditë, një muj ditë nuk mundesh me bëhet njëjta Fala, po veprime. me pyet diçka. Ato të burojnë prej shpirti, Se ata po ndihen të burojnë prej shpirti. Ti edhe nëse e bën një herë, është në rregull, është në rregull, është në rregull, e bën 5 minuta është në rregull. Amo një muj ditë. Okej, tani. Po sobra e s'është europian, po s'është europian, shkurta ka foli kjo. Po lebe shku. Ajo kon pjesë loje, edhe nuk ka kon. Po ti lab, Loja se lojë një muj ditë njëjtë s'mundesh me Se bë. Londrimi? Një muj ditë njëjtë s'mundesh me Labi bë. edhe për ty një pyetje. Një pyetje, Po ti lab çfarë orientimi je? Unë jam straight, do të thonë pëlqen femnat. Okej. Po, sigur 100%. 100%. Unë nuk besoj. A një vesh ka. Muj ditë unë kur më fërku. Unë nuk besoj, valla. Ja, ma ja, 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 labi, labi, labi. Me gjeste shko ti tregu ti, kë s'ka punë aty me atë lojë. Që be nuk e besoj. Po jo, sa. Ja, ja. A kam a kam Po ti mendimi yt, o, mendimi jam aty nuk e Fala, ka aty mos i të respektu garantoj mendimin se ky tem. djali Çfarë është mendimi bëhet ti? i pjekt, po po ta pranon se Çfarë mendimi sjelljet e bëhet tyre me dyve nuk o normal. Vëlla, unë nuk i them që është, po nuk i besoj. Çfarë nuk e Sa besoj? diçka, nuk ka më ajo shoqëri, Çfarë ajo të pa tregon shumë se shoqëri. Se s'po di me tregu. Unë thashë se normal, Unë e po thashë pyeta unë çfarë me drejtimi shokët e mi nuk i bëj. oriental Po unë seksual e vrej, je. Ai e tha shoh që që jam ata për dy janë femrat. thjesht shok. Ky thotë që S'është nuk e që kanë beson. diçka me njëri tjetrin. Jo, Jo, unë e besoj. Jo, unë Na do unë e besoj. 100% e besoj. Vetëm e pyetëm kot se tash u Po, është të që po ja, a ke Jo, bërë? s'kom bo, se është favor tani unë nga për kjo veti se situatë. kom A qatë ke bën raport. në herë edhe privat, a ke Unë bën? nuk e kam qatë Po a raport. ke bën privat, Po nëse. jo, Pse se se nuk kam bën? qatë raport. A ti a ke Se shok? Unë jam tip tjetër. A ke shok? Kam shok. A i kam bën çato dosta. sana? Jo. Që vetë ti ku del pi bigut, të lutna. Njerëzit më të afrit, ta më thuj, kallzo drejt thuj, qysh u dok pis jashtit. S'di që do. Po nuk është për mu. Unë thash, problemi tin mo të lutna. Po unë s'mund para, po po unë e kuptoj një sen se kjo ka loje tinve, se ka hecë fillim, po se ka, se ka, se ka, se ka fundamentin për me vazhdu ma shumë. Ma për burë? Ko shokin?